You lost the match for the third and fourth leg. What does Mr. Vllaznia in this match? The concentration, Koncentrimi, to be strong against the ball, që të jemi të fortë në kundra topit. and I mean the focus was maybe not on the field, Edhe fokusi nuk ishte në fushë. and this is that what we must consider Kjo është today ajo që ne in the duhet me first half. konsideru, sidomos pjesën e In the parë. first half, it was not that team what I Nuk expect. ishte ekipi i parë, How nuk we- ishte ekipi how we që have të to pritja play. se duhet luajmë, se kemi servit për të. Of course, we scored 2 goals after Që nuk dy that. gola pasaj, We bounced back, u rikthyem. with 2 goals. Themi me 2 gola, and the result, how to say, rezultati it's not essential. nuk ka rëndësi fort. Lufta për vend tret, natën e zbeu këtë The battle for a third zbeu and fourth dëshirën e leg, Vllaznisë it për was not the desire për for tuar the team edhe to për të play fituar ndeshjen. or to win the match. Yeah, the focus, how I said already, Fokusi was to go on a third place. ishte me shku në vendin e tretë, por But how we approached today, si filloi especially in the dhe first half, sidomos pjesën e parë, with those performance, me atë performancë, you will relegate it. ti do të biesh nga kategoria. Në shkollën e profesorit do na shohim një tjetër në Shkodrën apo In the next year we will be again at Vllaznia. Po? suksese, faleminderit. Faleminderit Thank you. shumë, pashë.